Si pas informata, ju do të detyroheni ta lëni punën ende pa u pensionuar, apo na tregoni pak a shumë përse ky vendim? Vendimi nuk është i imi, është vendimi i drejtorisë së QKUK-s, SHSUK-s, në realitet drejtorit Basriut, i cili ka marrë një vendim tillë të një farë mënyrë mund të detyrohet me lanë punën, kur e din që për shkaq të shëndetësore nuk mundet me qëndruar 8 orë me punua, edhe me gojarisht i kom tregu, edhe me shkrim në ankesë që kom bënë se nuk mundem, sërish ka marrë një vendim të tillë në Komision Shkallës 2 dhe në ankesën time ma ka anulluar, do të thotë e ka bënë në 8 orë. Kështu që detyrimisht po më detyron me lanë punën 31 muaj para pensionimit të rregullt. Mirë po, letë njësë ndërgjegje ty në kam qëka me bërë. Kur ju aprovuat që të punonit me gjysë me orari, ju do më thënë kishit edhe dokumentat për komisioneve shëndetsore. Po, para një viti, do të të me një nëndorë dë vitit kalun, 2017, vetë këj drejtar ma ka dhonë vendimin me punu 4 orë, dhe dere me tani nuk ka pas kur farë problemi, këm punua, këm operua asë sa këm mundur, nuk do të të se këm punua shumë edhe për 4 orë, mirë po si pas gjande stime shëndecore këm punua asë sa këm mundur, do të të i këm dihmua dihujna. Mirë po, puna se duke të prish para një mujtë dite, kur në kolegiumin e klinikës kirurgjis referuan se do të ambyllin në klinikën gjithësisht reportin e laparoskopisë. Bënë a pytje pëse, thanë nuk i plëtësën kushtet. Ato ishte edhe zëvendës ministri, ishë ndëcisë, thanë nuk i plëtësën kushtet dhe thanë duhet me marë aparatin dhe me dërguhet, thanë, kirurgjinë abdominale. Thash, por nuk mundën më realizua operacionet e tila, thash, nuk është mirë, thash, me mshelë një repart ku jënë kryo afer 8.000 operacione, jënë trajnu afer 100 kirurg nga barë Kosova dhe të cilët e zhvillojnë aktivitetin tani në për spitalet regionale. Jo, kanë thonë një ingjiner, kënëse, se nuk i plëcën kushtet. E qysh, pra, thash, me dalë naltë, kur krejt repartit dhe punëtërt me shëtit, tha, për renovojmë salat, e vinë salat tjera përnujnë në laparoskopi. Thash, do më hëndë salat tjera për bëjka me ardhme përnujnë në qatë lokal, ndërsa laparoskopia nuk për bëjka. Ja, deri sa të renovojët e me pas të thamë mbyllë kretë. Me pas, e pas që nuk ka atë zidhe, e thira drejtorin nuk e qoj telefonin. Me pas shkova edhe në drejtori, me lanit takemi, thash, sekretareshës, tha, do të kryu në kur të mundë, nuk e di, tha tashin zonën, nuk mujtë. Lash një takim me ministrin, ndërko këshiltarja ti nga ma të caktoj, shkova para dyjave me të 15 në ndërë, bisedova me ta dikun nga fër një orë, tha falemderit, tha unë nuk e këm pas krejt të informata, mu ndryshë ta më kanë thonë, thash vërtetua, mund është mu bëbinë që është qështu gjendja, dhe nëse merët tash aparat për laparoskopisë, shkon në reportet tjera, do të mbesin pacientet pa operua. Kjo është tash ose mi ndihmua mi qu privat për këta pacienta, ose për i natë e dikë, kujna me bani gjatë të tilë, tash po nuk i konvenen, kur kujna mas pakti, tash i konvenen pacienta. Tash i lutë në ju për mu, se tash më nësët jam në esër mundë dhe mësë me kanë fare, po mëse bani për hirtë pacienta, se mi ju dalë në ndihme. Tha, po ma lenë këtë punë, tha unë e rrugë, dhe i tregoj edhe për gjendje të ime shëndëcërë, tha shune të tërë nuk punoj 1.000 herën ditet me vidonë. 30.000 herën dhe rrugën mu avas, sa dune nuk punoj të tërë. Kështu që nëse më lejën i 4 orë, unë e punoj. Jo, jo, me jaftësu edhe në disa kuadra, si dhe mas kirurgji në gjithësish neurologi, ku banë disa operacionet të cistave të veshkave, të cilë të urologët ende nuk janë të aftë me krye vetë. Kështu që në bashkëpunim me ta i kemi kryer 23 operacionet dhe thash edhe vazhdojmë edhe matute deri të aftësohen ata edhe le ta marrin pastaj le të punojnë ata. Tha këtë punë le ma mua, i thash, okej, me ndoj vadë një farë mënyre që u krye dhe e diku. Prita përgjegjën nuk ka, prita përgjegjën e shkallës së dytë të ankesës që bëna në komision në QKUK-ë dhe nuk më merdhë, kur para një 6-7 dite takova në javën e kalume në fillin të hanën ose të martën drejtorin, thash, qëka është puna, thash, a ke bizdu me ministrin për mua të shka, thash, jësë, që më taku me to. E pas që s'ka të shka për ministrit,
Thash mirë, thash po vendimin nëse nuk vjen pozitiv, thash nuk më imenaj të tërë. Ja tha, kemi marë qëndrim që ashtu tha, ashtë me leqë. Thash, anu, ju bane ligjin e juve, nëse bane ashtu, do më thanë, po më thanë, shko për shpije. Ja tha, na, co imenaj të tërë. Kam marë pushimin vjetërë, që më stihupit dhe të punës në atë kuptimin, me thanë, nuk ka në punë. Dhe prej dytit në ndërë, kam marë pushimin, dhe kam deri me tretin dhe të dhejtë hanën dhe të hanën, ju tham, natën e mirë, ose ditën e mirë. Aty në këllimë. Nëse nuk më këthejnë në 4 orë, më më këthejnë në 4 orë e vazhdoj, nëse jo, nuk këthejnë. Po, dhe më thonë, pavarësisht se vendimi Komisionit Shëndetësor është se ju nuk keni gjendje të punonitetur, ata prapë nuk i shuajnë të arsyeshme? Jo, nuk, bile kur fara arsytimi, asë nuk më kanë thonë se dhëtë, se unë e kumë pasë një vendim, dhe nuk kumë ajtë këtë destari të ujse pej mas lutë përshka për ngjesa shëndetësore, kumë pasë edhe maheret, dhe gjatë lutës kumë pasë disa trauma tila që nuk mundë me najtë 24 orë, dhe kumë pasë për para mirë, për para 2 vite thamë dhëtë me marë tashtë një komision, për para kumë pasë për mjekve të komisionit në QKU, tani më thamë dhëtë me marë në komision në Gjakov, jëmë shku në Gjakov, e këmë më kanë dhënë vendimin, dhe më ka arë vendimin në QKU, mu së më kanë dhënë dorë, mirë për më thamë që nuk do të rishë kujdestarë, edhe marë nuk këmë najtë që 2 vite fare kujdestarë aty, po më dhe si pas vendimi ty nëse edhe më përët s'këmë najtë si pas vendimi të komisionit në QKU, dhe nuk po vlenë asaj vendim, kurse sëtë e pashë në e kështë të dhanë deklarat t'ilë se kënë se dhëtë me marë prej komisionit në Gjakov. Ose se ka ledzua fare, ose se ka pa kërë, se atërë nuk ka qenë drejtarë, kështu që ose leta lipin vendimin, ose ka mujtë më më thanë mu me shku në Gjakovë, në dëtëna shku në Gjakovë, kështë në marë mirë, po se më kanë referua, jes, kanë referua fare, dhe i sëtë nuk e këmë ditë, që lypin ata ose me pa lyp, ishë nashku edhe maheret heqë edhe me pa ditë që e lypin. Mirë po jëmë bazuar në tonë se e kanë pas, plus jëmë bazuar në tonë që vetë ma ka dhonë vendimin për 4 orë. Ku tani u bon që me ndërprej me njerë, për me njerë, 8 orë, edhe ata me njerë i ra pas reagimit që bona në shkres që dërgove edhe me një që të këtina, që mësë në byllet kirurgia laparoskopike, asë gjantë dishka tjetër, jo në atë kuptimin për të keqë asë që këvusë, asë drejtërit, mirë po të reflektojnë pozitivisht, mësë shkojnë mbra, pa për letecën për para, letë përnohet ma shumë për pacienta. Me gjithat, në një njoftim të zyres e drejtërit të SKU-s, thuet se qendra laparoskopike nuk do mbyllet. Do më thonë vetë se është investuar në aparatur moderne, ashtë, do më thonë ajë në një farë forme, i pas ka hudhë poshtë atur që ju keni reagu. Po, unë për të thamë, o këmë reaguar në ato se nuk këmë thiri fare, edhe pse telefonova, edhe pse shkova të sekretaresha i thash, mu malon të hakimin, nuk këmë tha, dhe me pas, mosë s'kishna kontakt, kur fara atëre reagova në Facebook, për ndryshe, kanë qenë planet, unë këmë bizidua dhe me këshiltarën e kryeministrit, edhe ajmë tha se do të mshelim përshkak se do të marëm aparatin dhe do të vinë disa ekspert nga jashtë për Gjermanisë, dhe dhe të jaftësojnë kirurg në kirurgjinë abdominale. Këshiltarët doktor Luan Jaha, këta ma thanë në koridorë, edhe ato e këmë thirë, me shku me biseduën, nuk më ka ngritë telefonin, kështu që në rastësisht jëmë taku në koridorë, thashë pëse po dënë me mshelë, tha nuk për mshelëm, po për marëm aparatin e për dërgojmë, o ndryshë nuk di në qështuat mbyllje, kur ti për merë për transfera në dikun tjetër dhe destinacioni do tjetë tjetër. Nuk do të mundër ma mu përnu operacionet e tila, që shënë përnu në laparoskopi, përshkak se në ato reporte egzistojnë pacientat tjerë. Dhe pacientat tënë vinë qatë ditë, operojnë qatë ditë. Dhe pacientat që janë në ato reporte, ata janë planifikumë brana javës. Dhe nuk të alëshën venin kërkush me operu e ty, kur e ka pacientat e vetë, dhe tënë i kam këta në programë. Kështu që është e pa mundur aja që ka kanë thonë ata, kemi investu në aparatur. Vërtet që kanë investu, me gjithë së ardhendin në kirurgji laparoskopike, kja aparatur që ka thonë, këmë dëgju që e kanë ble, këmë dëgju që kanë orë, po në laparoskopin nuk ka ardhendin, endër nuk kanë shfrydzime siper, kur do të bëhat nuk e dihit, se na kemi aparatur edhe me 10 vite që kanë e qashtu nuk shfrydzua, kjo do të shfrydzuat, ajo do të shifet në tarmën, kjo është për tarmën, nuk është për momentin një, për momentin janë këtu që ka janë.
po na tregon cilat janë arsyet tua shëndetësore që s'ke mujt me qenë, domethënë titullin punë. Po janë, po, janë kryesisht këto janë kardiake, për zemrës që kam problemet, a kam pas edhe lëndime gjatë luftës, që nuk mund dhe me najtë në kam, ndërsa pas luftës kam pas probleme me zemrë, dhe kam qenë në intenzive, kam najtë në gjithësht në njësin koronare, dhe nuk rri, po thamë, një mjerë, me vedhon, nuk rri. Ska para një jave, kam qenë, kam najtë 4 orë. Dje një javë, jem kanë 4 orë kam najtë. Ishtë rrë në emergjensë, për shkasës ndëcore. Edhe ato, edhe pse kom qenë, edhe gjatë operacionë, më ka ndohë dhe më ka rëkë, kom shku, kom marë terapi, edhe në pushim nuk kom shku. Asë më kanë interesën me hupë asë një ditë punën në farë mënyrë. Po ato nuk pas kanë vlerë kur gjatë, edhe pse s'kom shu të zuë asë pushime stile, tjera. Po thamë letë në desë, në besë në dërgjëzë në tyjënë, 33 vite këmë punua, edhe në fund me thamë, është i pavleshëm. Edhe me të lanë fajtorë një farë mënyrë që pëlqen punën vetë, edhe duke ditë që nuk përdu me lëshu, përdu me punua, ashtë sa mund dhe mune, jo sa kanë qef ata. Me gjithat, ashtë qëndron vetëm reagimi ju ndaj qëndrës laparoskopike, që me ndoni se ja u kanë zgjuar rolin, a ka pas edhe diçka tjetër, ndoshta? Jo, këto e kanë bërë me qëllim të une, për asy se ka kolegë tjerë që janë deri sëtë, që ka bërë nesër nuk di, për deri sëtë janë me 4 orë të përnuë. Këto më ka bërë konkretisht vështë për mua, edhe ato mas momentit të reagimit. Kështu që ndërlidhët me ato që e këmë bërë për shkak të reagimit. Ndo shta me pacin bashkëpunëtor në atë kuptimin, me përnu bashkë me ta, edhe qështë të sojnë ata, ndo shta ishë në edhe në i pozitë dikun, për së po më interesojnë asë pozitat të tyra, asë kërgjën. A ka kirurg të tjerë në këtë të sender? Ka edhe kirurg tjerë që e përnu nga 4 orë. 4 orë? Po, ka edhe, ka disa që janë, ata e dinë drejtëri që janë. Po, ajo është bërë dhe aty në të tolerare? Dere sa dja. Ajo bëhat nuk e di, për dhe i sëtë që ka bëhë. Ajo ka thonë që, edhe mund ka thonë që do t'i bëjmë krede, për s'ja ka bëhë tjerë. A, keni të cekulli në ankesën e ju i këtë gjo që... Jo, në ankesë përshka që shëndesur, unë e jem lidhë për vetë, unë nuk di që ka do t'banë me tjerë. Edhe ishala ka një orë, leti lanë, mu s'pëm interesën për tjerë, mu më ka interesu për vetë, dhe veç për vetë e këm bëhë problemet e veta. Unë e përshka që shëndëcëre e këmë bly. Po, me gjithat në vend, në njoftim nga zyre e drejtorit sojnë se e kanë kërku për krejt mjekët, dhe më thonë. Aj, për kujna ka kërku aj, për krejt mjekëve? Pa, aj është që me vendosë, nuk ka nevoj me kërku për kujna, aj vendosë, aj me pa dashtë, ja për kështë donë të tonë mjekëve ka të tërë, po ja ka donë veç muë. Po të ashtë mërë në që të dëni, po për thëmë tjerëve nuk ja ka dhonë asë nja, që ka dhëtë banë në talëme nuk e di, po dhejë sëtë nuk i ka dhonë, edhe se kanë dhejë sëtë jo. Veshë retrograd nëse e shkruen me një datë para një mujdite, për ndryshet dhejë sëtë s'ka marë vendim asë një kolegë që i ka 4 orë me punu të atërë. Ju e keni dërgua dhe ankesën, po ata me sa duket arsytim s'ka qenë? Ja, në arsytim, kur farë arsytimi nuk kanë cekë, arsytim e kanë betëm në bazë të shkresës me numër të protokollit 279, datës 25.8.2019, nga drejtori klinikës e kirurgjisë abdominale, me onë të se cilën njëftën se vetëm një kirurg është duke punur me orar të shkurtuar. Drejtori për gjithëm ish SKUK-ës, në bazë të kompetencave, dhe autorizime ligjore që fuqizën vendimin me numër 1283 datës 19.10.2017 në bazë të cilit ishte i lejuar doktor Krasniqit të punoj me orar të shkurtuar 20 orë në javë dhe i njëti i rikthehet me orar të plot 40 orë në javë. Andaj në pajtimi dispozita ligjore o vendasë si një dispozitiv të këti vendimi. Do me thonë këtë cekeni vetëm jo, vetëm një kirurg kësat. Edhe e cek vetëm një kirurg. Sa operacioni keni kryo? Dikun rrëth 4.000 operacioni këmë kryo. Po më doj për i mas luftë, se kështu me orarë qërtu i kryo një rrasë, dy rrasë, një aftë i kryo, se vetëm një dite kam në dispozicion me punu. Tjera vë ditë punojnë kirurë tjerë në laparoskopi, unë e kam një ditë në ejteve këmë pasë me punu. A kam pasë ndajer ankesa në pacientë?
tek ju për operacione, diçka, po... Për fatë mirë, kam rezultate pak ma mirë se në krejtë botën, është keq me thonë, për në bazë të statistika që ka i kom dzirë, dhe si qender laparoskopike në Prishtinë, është me rezultate ma të mira, që ka i kom dzirë për doktoraturë. Dhe në 2004-ën, me 12 nëndërë, i kemi pas 2492 operacione. Prej t'yne i kom pas 1016 one, edhe në 300 dishka kom asistu, do më thonë 1400 dishka operacione, ndërsa kolegët i kanë pas 1476. Gjithësisht krejt kanë qenë 2492 operacione. Në bazë që t'yne, 2400, i kom dzirë statistikat, i kom bon krasimin me literaturën botënore, i kemi rezultate ma mjë, se në Amerikë, në Evropë, në Azi, e ku të duhet me rezultate. Kështu që ja kam pas ankesa, kam atë shumë falenderime edhe në Sershef edhe në vetëm Facebook, për para 2-3 dite kure lajmërova këta që po dojnë më largu në një farë mënyre jetë dëmshme, po se ta që uja ashtu, detyrimi është pej punës. Atëherë vetëm i pa sa falenderimet pej pacientet të cilët unë i kom harrua, një familje u lajmëro për Gjilanit, ta tre antarë të familjes në ke bo mua, vlaun dhe motrën në pacient. Një i Ferizajt, ta njëtën ditë këmë operu edhe gruën edhe burën të dy qatë ditë. Kam falenderimet shumë, ta po thamë, edhe këmë operu edhe personalitetet këtu në atë kuptimin, politika, apo qëtynë dëshmorëve, në në nëllë a jetit, kunatën e kryeministit Tash Ramushit e kom e përrua, kunatën e Zahir Pajazitit, nanën e Kapuqit, apo muj Krasnicit. Faktikisht, këtë komandantin Suleiman Selimin, së është mirë tashtë me përmena, atë e po emë si emë në ndërsa, po përthom edhe personalitetet të cilët më kanë kërkua dhe i kom kryu. Dhe kam pritjen kom pasë 3-4 mujtë. A jeni në kirurgu maj vjetër në këtë qenër? Maj vjetër jam. Prej ditës parë, me 12 në ndërë, kemi fillu 4 kirurgë. Njani për fatë të kesh ka vdekë. Me ta kom fillu e laparoskopinë, me doktor Mehmet Magjunin dhe doktor Dalipin. Mirë për punën matë madhe prape kom bëhone aty. Ashtu ka da është fatë që me qenë janë gazhumë, thuj se vesh me laparoskopia dhe prej ditës parë, për 12-19 në kompunu, thuj se shumë i cënë vetë dhe ndërko kam bo shtrimet, kirurgëve tjerë, trajnime, ku dikon dërëth 100 kirurgë kanë kaluane për duart mija. Të dhe pra pas gjën nga këto zvlejnë për stafin e... Jo, për vlejnë drejtën me tonë edhe një rast për ciku për drejtorin. Në 2010-ën kom qenë drejtar mjekësor, kur ka qenë Alessandrio drejtar Qekukës, dhe në atë kohë ka qenë i suspendum që këtë drejtore Basrio, dhe se duket kur t'i bëjsh mirë, dikujna prite. Në atë kohë ka qenë i suspendum dhe o ardhëm anë kohë dhe e kom këtyë në punë dhe në shef të repartit tina. Dhe se duket aja e mira, po ditë ka mu këthyë me të mirë në thëjza. I falendërët. Me gjithse edhe ja kom e përruë burën e motrës tina në gjendje mjaftë të randë, unë e di që shkishtë mund me kalu ku do të shoperuë aje rast, ka qenë me një infekcion tjash zakon shumë dikun. Atër falemderit të i ke mirë, po se duket piharojshin të mirat njerëzit. Këtë jetë, po letë jesë ndërgjegje se cilit, së është rëndësikja punë për mu, këmë përnu, këmë kontribua sa këmë mujtë dhe sa këmë ditë. Kam 4 librat të botume, kam librin e 5 të ashtashtë në botim, kam një librat të përkësujim cilin kanë mësu studentë për vitit 2002, studentë e kirurgjisë, gjithës studentë e mjekësisë, landën e kirurgjisë. Dhe të vlerat, kontributet që e këmë dhanë si duket nuk kanë vlerë për disa njërës, për disa. Pas kësaj që të ka bërë, po më intereson, a ke me ndu me shku edhe njëherë të ministre? Ja, ndë gjani, njëherë mundë me të thanë me kryu një punë, nëse të donë mirë, nëse të donë
më bo bajat, nuk duhet ndaj kërkujna. As priti kërkush më më thanë dy herë për një punë, nëse e kry, nëse se kry, thamë nuk mundem, edhe kërgja, mundet edhe ministrë me kanë e mësë me mujtë me kryë, së është me rancivë, së përthamë që ndoshta kishë mujtë si ministrë me kryë, se ndo njeri ka tjera furca, janë furca tjera që se vetë heqë asa ta. Mirë po, a i vetëm pa të thanë që do të kryë këtë punë, po ndoshta s'pas ka mundësi me kryë, mësë të kryën edhe, së është. Po thamë maskeshti është për pacienta, të një të bindë su me vdek nuk vdes, pëse dalë për punë, dalë shesë cigare, nuk e kam gale. Po letë të jesin dërgjitë t'yne me përnua një treta një shekull, dikon edhe në fund me thanë ditën e mirë i pableshëm. Me gjëse i pritjën nga njerës të tilë, është gjendje endë në tranzicion si duket, sa do zëtë nuk e di kjo punë, po letë besin ndërgjegjes së cilit për çdo punë, edhe për të mirë, edhe për të keq. Do t'i krasni që faleminderit shumë për këtë intervistë. Mendoj që ofshë faleminderit edhe ju.